Gazi natyror do të kthehet në një burim për prodhimin e energjisë elektrike në Shqipëri. Për ministrin tashmë ka ardhur koha që të gjenden burime të reja, pasi prodhimi i energjisë vetëm nga hidrocentralet po kthehet në një kërcënim për furnizimin e rregullt, pasi varet nga rreshtjet. Gjatë fjalës së mbajtur në konferencën Hidrotech Albania 2014, ministri Gjiknuri u shpreh se aktualisht ka nisur të hartohet një master plan për të parë potencialet. Shqipëria është një vend me prodhimin e energjisë në masën 100% nga burimet hidro, një fakt që mund të jetë i mirë, por për të njëjtën kohë është kërcënues për ato raste kur nuk ka kushte të përshtatshme atmosferike dhe kalojmë në periudha thatësirash. Në të ardhmen një burim e rëndësishme mund të jetë gazi natyror. Ne po punojmë për të hartuar një master plan për të parë se cilat janë potencialet e përdorimit të gazit. Ndër të tjera, Gjiknuri u ndal edhe në vështirësitë që kanë hasur kompanitë në sektorin e prodhimit të energjisë, pasi nuk kanë marrë pagesat nga shteti. Disa prej reformave për të cilat po punojmë janë ligji i ri për energjinë, ligji që do të ndryshojë modelin e tregut e do të adresojë disa prej problemeve që kanë investitorët në këtë sektor. E di se disa prej operatorëve që mund të jenë të pranishëm edhe këtu vuajnë prej kohësh nga mungesa e pagesave dhe ne po bëjmë të gjitha veprimet e duhura për ta bërë sektorin likuid. Kreu i energjisë deklaroi se aktualisht po bashkëpunohet edhe me Kosovën për të shfrytëzuar rezervat e mëdha të qymyrit.